Ervin, të përshëndes, cilat janë detajet që vin nga dëshmia e princit Leka? Ju përshëndes, në fakt është një ngjarje pa precedente ndodhur në oborrin mbretëror rreth orës 15:20 minuta të ditës së djeshme, ku të paktën sipas dëshmive që ABC News ka siguruar nga princ Leka, ai është futur në ambientet e brendshme të oborrit mbretëror për të takuar vajzën e tij 3-vjeçare. Në momentin që ka hyrë brenda godinës dhe në një dhomë pra brenda kësaj godine, ai është ndeshur me ish-vjerrin e tij Gjergj Zaharia, por ka qenë edhe vajza e tij e mitur. Në këtë momente, sipas princ Lekës, Gjergj Zaharia ka nisur që ta ofendojë dhe kërcënojë. Në këtë momente, sipas dëshmisë së princ Lekës, ai ka kërkuar Gjergj Zaharis që ta largohet nga dhoma ku po qëndronte me vajzën e tij dhe t'i lejonte vetëm në ambientet e kësaj dhome. Për të paktën, sipas asaj që ka deklaruar princ Leka, Gjergj Zaharia ka nisur që ta shtyjë dhe ta godas me shkelma në pjesët e këmbëve, por duke e qelluar edhe me një mjet të fortë që sipas princ Lekës kemi të bëjmë me një statuj prej druri me të cilën dyshohet se ka qelluar pra Gjergj Zaharia në drejtim të princ Lekës, duke i grisur edhe rrobat që ai kishte veshur, pra ka pasur një konfrontim fizik sipas deklaratave që ka bërë princ Leka. Në këtë moment, sipas dëshmisë, ai është larguar dhe menjëherë ka ikur në drejtim të komisariatit numër 1 ditën e djeshme, pra pas ditën e djeshme, ku ka bërë edhe kallëzim në kundrejt pra Elia Zaharias, ish bashkëshortes së tij, por edhe të ish vjerrit, pasi sipas tij e ka dhunuar dhe ka goditur me sende të forta. Ndërkohë, nga ana tjetër kemi mundur të mësojmë nga ana e policisë se edhe Gjergj Zaharia ka bërë një deklaratë dhe është marrë në pyetje nga policia, sigurisht edhe Elia Zaharia, të cilët po ashtu kanë kërkuar mbrojtje nga princ Leka, duke pretenduar se janë ata pala e dhunuar dhe jo princ Leka. Pra janë dëshmi kontradiktore mes tyre, ku të gjitha palët fajsojnë njëri tjetrën. Sipas dëshmisë të Gjergj Zefit, por edhe Elia Zaharis, pra ai është në moshë të thyrë dhe nuk ka në asnjë mënyrë, pra nuk ka ushtruar dhunë ndaj princ Lekës. Këto janë disa nga deklaratat e tyre, ndërsa kallëzimi nga ana e princ Lekës është bërë si për Elia Zaharin, ish bashkëshorten e tij dhe nënën e fëmijës 3-vjeçare, por edhe kundrejt ish vjerrit të tij Gjergj Zaharis, duke thënë se ka dhunuar pikërisht në ambientet e oborrit mbretëror. Nga dëshmit e dhëna, ABC News mëson se të dyja palët kanë kërkuar urdhra mbrojtje, ashtu si princ Leka, por edhe Elia Zaharia, pra së bashku me babane saj Gjergj Zaharia. Megjithatë, do të jetë policia e Tiranës që do të gjykojë dhe hetojë më shumë, besoj, mbi këtë çështje. Falenderoj shumë, Ervin Leka.